Nesër në Maqedoni mbahen zgjedhjet vendore. Gara pritet të jetë e vështirë në shumicën e komunave, ndërsa mendohet se pak garues për drejtues komunash mund të fitojnë qysh me raundin e parë. Zgjedhjet e politizuara do të ndiqen nga mbi 300 vëshkues të huaj. Garuesit e komunave të banuara me shqiptar kanë premtuar sidomos përmirësimin e infrastrukturës rrugore, rrjetet e ujësjellësit dhe kanalizimet dhe të kushteve të ambientit jetësor. Korrespondenti ynë Isak Ramadani njofton. Heshtja parazgjedhore në Maqedoni, prej mbrëmë me snakë, është respektuar dhe nuk ka pasur dhe nuk të për shkelin e saj nga faktore aktivistë të aktive politike. Maqedonia ka 80 komuna dhe qytetin e Shkupit si njësi e veçantë administrative. Gjithsej janë 260 kandidat për kryetar komunash dhe shumë më tepër kandidat për antar të këshillave komunal. Zgjedhjet e nesërme vendore priten me interes edhe nga vëzhguesit vendas dhe të huaj. Do t'jenë pak mbi 5.000 përfaqësues të organizatave jo qeveritare të Maqedonisë dhe 373 vëzhgues të huaj nga misioni ODIRI ose BES, vëzhgues nga disa prej komisioneve qendrore të vendeve fqinje dhe nga ambasadat e huaja në Shkup. Ajo që prej vitesh ka qenë çështje debati është numri votuesve të regjistruar. Në ekstraktin zgjedhor janë regjistruar gjithsej 1.814.624 votues. Maqedonia nuk ka bërë censusin e popullatës që nga viti 2002 kur kishte pak mbi 2 milion banor, ndërsa emigracioni është një prirje në rritje dhe shumë shtetas, vetëm në vitet e fundit ndodhen tashmë në shtetet perëndimore. Fushata ka rrjedhur kryesisht e qetë, por e përshkuar nga një retorike ashpre herë-herë denigruese. Zgjedhjet vendore këtu priten me paq interes sa edhe zgjedhjet të përgjithshme. Drejtuesit e partive dhe komisioni shtetëror i zgjedhjeve kanë bërë thirrje për një proces të qetë dhe demokratik të zgjedhjeve. Komuniteti ndërkombëtar Haptazi ka lënë të kuptohet se pjekuria demokratike, përkatësisht procesi i zgjedhjeve, do të diktojë avancimin e Maqedonisë drejt integrimit në strukturat euroatlantike. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.